Përshëndetje, jemi në rubrikën Opinion, me mua sot në studio është zoti Bledi Çuçi. Përshëndetje, mirë se erdhët në studion e lajmeve. Teme ditës vazhdon të jetë ajo që ndodhi një ditë më parë në fakt, zoti Çuçi, jam e bindur që ju jeni në djeni, përsa ko këto 6 përgjime, si që ishin paralajmëruar nga Bild, do të publikoheshin dhe u publikuan dhe u transmetuan në të gjitha mediat. Në qendër të këtyre përgjimeve është, siç publiku e di, Astrid Avdyla, i njohur si kreu i një grupi kriminal në Shijak, i arrestuar në kuadër të operacionit Volvo 4. Janë përgjime që implikojnë atë direkt në sigurimin e votave në zgjedhjet e 2017-s. Ai bisedon me zotin Dako në telefon, bisedon edhe me zyrtar të tjerë vendor të Partisë Socialiste. Së pari dua të di, ju i keni dëgjuar me vëmendje këto përgjime? I kam lexuar, me s'ka nevojë për një vëmendje të madhe, sepse s'është është një tekst shumë i komplikuar. Jan biseda që rëndom në periudha fushatash bën jo vetëm Shqipëri, por bën gjithë botën, besoj unë. Midis njerëzve që mund të kenë influenca të ndryshme në elektorat, edhe politikanëve që synojnë të marrin sa më shumë vota. Kështu që nuk është se kanë një komplikacion. Nuk përbën çuditje se ai është pjesë e një grupi kriminal. Jo, ai ishte i lirë në momentin që është bërë përgjimet, ishte i lirë, po mos i hyjmë se këto janë detaje që do të ngaji, ai ishte njëri i lirë që nuk ishte i proceduar nga organet disbatuese. Më vonë ai pati një, dhe nuk e dija është ky ai njeriu që u arrestua dhe u la i lirë pra në morinë e gjithë arrestimeve që u bën. Pra kjo është një ngjarje, kjo është një ngjarje që ka ndodhur. Posaçëm thot gazetari i Bild, prandaj dhe u la i lirë. Jo, kjo është një ngjarje që ka ndodhur. Ka biseduar me një përjetuesve ai. Kjo është një ngjarje që ka ndodhur më vonë nga përgjimet, pra duhet i vëmë edhe ngjarjet sipas kronologjisë kur ka ndodhur. Dhe mbi të gjitha e ka arrestuar po kjo polici, po kjo qeveri. Pra po ta marrim si një çështje që ka të bëjë me favorizime të ndryshme. Kështu që në këtë pikpamje unë nuk shoh asgjë të çuditshme dhe jo të komplikuar, jo për nga pesha e tekstit. Aq më tepër që dihet tash i fabula, sepse nga kjo dosje kanë dalë edhe përgjime tjera që besoj se publiku tash i ka marr, besoj ka dëgjuar edhe është i bindur se aty nuk ka asgjë të jashtëzakonshme nga zakoni jo i zakonshëm i politikës shqiptare dhe i fushatave shqiptare. Po prapë them, çdo politikan në gjithë botën komunikon me të gjithë njerëzit të cilëve i kërkon të marrë votën. Ky Astriti po të ishte edhe në burg dhe prapë një kandidat që kërkon votat do komunikonte me atë për të marrë votën. Pra dhe po të ishte i arrestuar, po të ishte i dënuar, prapë legjitimohet që politikani, sepse ai ka përderisa ai ka drejtën e votës, do shkojë te marrë votën. Po unë nuk e shoh këtu probleme. Unë shoh një problem shumë më të madh që ka të bëjë me prokurorinë. Sepse ka dy momente që e kompromentojnë shumë prokurorinë. Momenti i parë është që pse prokuroria nuk ka hetuar dhe nuk e ka hetuar këtë çështje që momentin që ajo ka marë faktin, po themi, përgjimin konkret. Pra dy vite, ka kaluar dy vite, tashmë bën dy vite, që përgjimi është administruar nga organet disbatuese dhe nuk ka bërë asnjë veprim. Ky është problem shumë i madh dhe e dyta pastaj nxjerrja e sekretit hetimor. Të dyja këto janë probleme shumë më të rënda se sa përmbajtja për mendimin tim pa diskutim. Gjithsesi, pavarësisht çfarë mendoj unë, ato që duhet ta saksojnë këtë gjë janë organet e drejtësisë. Nëse përbën shkelje, nëse përbën vepër penale, komunikimi i zyrtarëve, qoftë PS-s, qoftë PD-s, ka rëndësi fare me një person i cili mund të jetë i dyshuar, mund të jetë i dënuar, mund të ketë precedent, pra nuk është asnjë dyshuar, por ka precedent, kjo është çështje që zgjidhin organet e drejtësisë. Problemi i madh thash mbetet ke prokuroria. Sepse prokuroria është shumë e rëndë nëse politika ndërhyn
tek drejtësia. Është shumë e rëndë. Po shumë e rëndë, pra tek prokuroria na. Po kur një kriminal ndërhyn në partinë socialiste dhe emrin e personit në listën e Partisë Socialiste, kjo nuk është e rëndë. E vazhdojmë aty. Pra, desha ta mbaroj këtë, prandaj. Pra, është shumë e rëndë nëse politika ndërhyn tek organet e drejtësisë, në rastin konkret ke prokuroria. Po shumë e rëndë kur prokuroria merret me politikë drejt për drejt, siç është rasti konkret. Sepse ka 2 vjet s'ka bër asgjë dhe ja servir mediave në prag të një fushate elektorale. Kjo është politikë e pastër. Pra, kjo është të merresh me politikë. Dhe duhet një orë më parë prokuroria të nxjerrë përgjegjësit dhe ta hetoj deri në fund këtë çështje për t'i ndëshkuar çdo që ka nxjerrë. Pra ju këtë kërkoni, ju kërkoni që të hetojnë ata persona që kanë thyer sekretin e timor, sekretin e timor. Ne kërkon ligji, e kërkon ligji, nuk e kërkojmë ne. Jo, ju se edhe zoti Ulsim Manja këtë gjë kërkoi dje kur okay, po, e kërkon ligji. Pra kjo ju shqetëson juve, nuk ju shqetëson për mbajtja e atyre fuqimeve, nuk ju shqetëson se si sinqerisht. Se si kërkohesh informacion se kush janë të PS-s, se kush janë të PD-s, një listë, ai tjetri thoshte të gjitha i kam gati këtu në kompjuter. Kush janë PS-s? Do të sjell. Ç'a bën politikanët? Nesër se si pastaj thuhet se do të sigurojmë kaq vota ne për Gjush Dakon. Se si vendose emrin në listën e tjetër person që s'ka lidhje me politikën, por ka lidhje me ndoshta me botën e krimit, s'duhet parajgjykoj asnjë çështje është etike. Absolutisht nuk shoqëzon. Nuk ju shqetëson kjo. Nuk shqetëson. Në cilin vend botës s'ka ndodhur kjo? Në gjitha vendet e botës. Në cilin, më thoni një. Në gjithë vendet e botës politikani bën pikërisht këtë gjë. Merr, takon njerëzit, i thot ngre shtabe, takon njerëz me influencë, i thot kush janë PS, kush janë PD, në gjithë botën kjo gjë bëhet. Kjo bëhet, se nuk bëhet ndryshe fushata elektorale, nuk mlidhen dot ndryshe votat, po kjo është normale, kjo, po pra, kjo ndodh ka normalisht në Shqipëri. Po që të ndashti njerëzit kush është me PS, kush është me PD, patjetër, se do duhet të shkoj të flas me ata që janë PD-s, që ti them që pse duhet votojnë. Si ushtar, domethënë, po njerëzit janë këtu pra të votojnë. Po pse duhet ta dini ju kush janë PS-s e kush janë PD-s? Po patjetër. Njerëzit janë të lirë të votojnë pra, apo flasin për zgjedhjet e ndershme në këtë vend apo? Po pa diskutim që janë të lirë pra. Po un marr një informacion. Nëse ti je PD-s, un do vi këtu dhe do të them, shiko, ti je djathtë, je PD-s, ke votuar PD-n, po un kam një alternativë shumë të mirë dhe përpiqem të të bind. Pastaj se çfarë bën ti? Nuk është një presion, nuk është një presion. Kjo është fushata më. Po çfarë bën fushat më? Fushat kjo është. Në fushat i flitet njerëzve, qoftë publikisht, qoftë tek për tek, qoftë shtëpi në shtëpi, i flitet njerëzve që po pra, alternativa njëri, ime apo jo, jo atij të PS-s i flitet dhe këtij të PD-s. Jo, më i flitet gjithë. Jo, më po, po unë duhet ta di sepse duhet di gjuhën që do përdor me PS-n, me atë që është PS dhe gjuhën që do. Sepse ndoshta këta që janë PS, unë nuk harxhoj shumë kohë që të merren sepse di që kanë PS. Kto janë strategji elektorale, më nuk ka kjo gjë. Okej, okay, që nga gjë, absolutisht. Ju pranoni që kjo është gjë normale. Ja merrni këtë do nga opozita. Pyeteni, a e bën këtë punë për fushat apo s'e bën këtë punë për fushat? Kur ta kem opozitën, këto do ta bëj. Po nuk po sa do të kundë do gënjej si derri. Domethënë nuk ka, se kjo është gjë që bëjnë. Në cilin vend të botës ndodh kaq që një kandidat të ketë komunikim kaq të ngushtë me një kriminal? Ti ndajmë gjërat. Ti ndajmë gjërat. Ai nuk ka qenë kriminal. U bë, brapa. Përderisa, ai nuk është asot kriminal. Përderisa nuk është dënuar nga organet e. Dyshohet Lulzim Basha që ka vjedhur në rrugën Durrës Kukës, që ka vrarë 4 protestus në mes bulevarit. Por nuk është kriminal, sepse nuk e ka dënuar gjykata akoma. Pra dyshohet, është akoma i dyshuar. Që është të qasim me ato? A ju shqetson titulli apo komenti i gazetarit të Bild se Shqipëria, zoti Çuçi, qeveriset nga mafia, ju shqetson se këto përgjimet edhe këto analizat tashmë i di gjithë bota për Shqipërinë? Jo, no, si di gjithë bota, për fat keq ka segmente të medias që kanë vënë një vesh në dispozicion të opozitës, të agendës të opozitës, dhe bënë ato përlan të opozitës, gjë që dëmton Shqipërinë pa diskutim, nuk na dëmton ne si forcë politike, por a më shqetëson mua, më shqetëson pa diskutim, sepse nuk është e vërtetë. Unë nuk jam mafioz, unë jam ministër. Ju siguroj që jam mafioz, as kam lidhje me mafin. Pra filloj nga vetja. Më shqetëson dhe më shqetëson shumë. Dhe sigurisht që më shqetëson dhe sigurisht që kjo nuk ka rëndësi, sepse nuk e beson këtë Brukseli, nuk e beson këtë qeveria Gjermanisë, nuk e beson këtë qeveritë e vendeve europiane, nuk e besojnë këtë, nuk e thon këtë. Po ju nga e dini, keni marrë konfirmimin që nuk e besojnë? Po sa po e morëm konfirmimin? Sa po e morëm konfirmimin nga Brukseli? Që Shqipëria është gati të qelë negociatët. Dhe
me përjashtim të dy vendeve që janë skeptike për çështje të tjera që s'kan lidhje me Shqipërinë, të gjithë vendet e Evropës janë okay dhe janë gati të hapin negociatat me Shqipërinë. Çashku nuk është konfirmim. Kjo është më shqetëson zëri i gazetarit sepse më mund ta lexoj 1% sa do e vogël e njerëzve në Gjermani, në rrasën konkret me që gazeta është Gjermane, dhe kryon një përshtype shumë të keqe për Shqiprin. Dhe kjo përshtype mund dikoj që nuk mund të vi, ndoshtë një investitor që ka dëgjuar këtë gjë nga gazeta Bild, nuk mund vi për turizm një turist nga Gjermania që ka lexuar këtë gjë, për këtëm shqetson mua. Që gjithsesi kryohet një loj barriere, një lloj po themi pengese për një njerëz që do të shpenzojë një para në Shqipëri. Dhe kjo është problem, shqetëson sigurisht, shqetëson sepse lidhet drejt për drejt me ekonominë. Dhe kjo është i vetmi problem në këtë. Ju thoni që Shqipëria nuk cënohet nga këto përgjime? Shqipëria jo, po nuk cënohet. Imazhi i saj në botë jo. Imazhi nuk lidhet imazhi absolutisht nuk lidhet imazhi i Shqipërisë me këto absolutisht është gjë. Po sepse në fakt është gjë më foshnjarake të mendosh. Është gjë më foshnjarake të mendosh që dëmtohet imazhi i Shqipërisë nga këto përgjime. Nuk ka lidhje fare me imazhin e Shqipërisë. Ne hajde të bëjmë bisedën që a dëmtohet imazhi i politikanëve të përfshirë në përgjime. Kjo mund të jetë një bisedë që mund ta bëjmë dhe mund ndajmë pikpamje ndryshme. Po për imazhin e Shqipërisë nga asë nuk bëhet fjalë fare që nuk bëhet fare. Opozita e Bashkuar ka protestën e radhës në datë 8 qershor. Ju kujtoj, Zoti Çuçi, se dosja 339 ka qenë shkaku kryesor që nxori opozitën nga parlamenti e mandej në shesh. Sot, kur kemi dëgjuar të gjithë së bashku të 6 përgjimet publikuara nga Bild me informacionin se do të ketë edhe të tjera, çfarë parashikoni të ndodhë të shtunën dhe a ndjeni ju sot një farë përgjegjësie morale për gjendjen në cilën ndodhet vendi? Se çfarë do ndodhi të shtunën, s'mund parashikoj, aq më tepër që opozita ka treguar në vazhdën e gjithë protestave që tenton të bëjë akte të dëmshme ndaj institucioneve, sigurisht ndaj policisë për së pari dhe ndaj institucioneve si objekte fizike për së dytë. Gjë që nuk është e tolerueshme dhe këtë nuk e themi vetëm ne, këtë e thonë të gjithë, besoj keni dëgjuar që gjithë prononcimet qofshin këta dhe të partnerëve tanë, se mirë ne ndahemi në dy kampe edhe se cili ka pozicionet e veta, po të paktën kemi pranuar që kemi disa mendje më të ftohta, arbitra, qoftë do i quajmë kështu, që kanë thënë që është e pa tolerueshme çdo akt dhune në protestë. Protestat janë të stërlishme në kuptimin që është një drejt e pa diskutueshme e këdo që ti bëj, ti mbaj, por kur ato janë të dhunshme, pastaj sigurisht që janë të dëmshme qoftë për vendin, qoftë dhe për demokracinë. A ka Partia Socialiste përgjegjësi morale për gjithë? Absolutisht jo, sepse nuk kemi bërë absolutisht asgjë që opozita të vinë në këtë dërgje. A, po, kemi bërë një gjë, ja, opozita kemi bërë gjë, kemi fituar besimin e shqiptarve, që gjithmonë më tepër opozita po e ndjen që nuk po e thyen dot me vot këtë gjë, dhe prandaj ndoshta kalon në veprimet të kësaj natyre, të natyrës ekstreme. Opozita thotë që ju erdhët në pushtet me vjedhje votash. Ju aso kohë e kritikuat opozitën, edhe lajmet që u publikuan qoftë nga zëri i Amerikës, madje konsideruat datës si kazan mediatik, ndërkohë që sot po dëgjojmë të faktuar se ka ndodhur një siguri masim votash në Durrës. Ku është faktimi? Si, nga përgjimet, 6 përgjimet. Po ku faktohet aty që janë vjedhë vota? Ku? Ma thuaj një rresht. A është biseda jo? Ju nuk besoni në autenticitetin e saj? Po, në biseda jo, në bisedë. Ku fakt, më thua një, lidhje shkaksore? Do të sigurojmë një fitore 10-0, thuhet aty. Po, pra, po çfarë do thotë kjo? Çfarë? Është, mos e ke për këtë të përgjimin e 200.000 eurove? Jo, jo, unë kam për 6 përgjimet e fundit që janë publikuar nga Bild. Një ditë para 200.000 euro para votimeve, se ku do të çonte 200.000 euro? E kam për 6 përgjimet e fundit. Kjo, po, kjo është për të hetuar, pa diskutim. Pa diskutim, kjo është për të hetuar, ku janë 200.000 euro. Ndërsa kjo jo. Ka, do se 339 jo.
Po nuk ka pra deri më sot, ndoshta ka dhe thash po pati le dali para drejtësisë. Prandaj në organet e drejtësisë. Nuk kush kryen një vepër penale, të shkojnë në burg. Qoftë ky kushdo, qoftë ministër, qoftë kryetar, qoftë. Pra, jo, e kam fjalë, ju ju diskutoj fakti që ky Astrid Abdylaj nuk diskutohet fare. Pas ka qenë në hetim. Kjo, kjo për juve, me që ju keni bindjen që aty ka fakt, nuk ka asnjë fakt aty. Mos kam unë bindje, unë dëgjoj, dëgjoj siç dëgjoj, unë dëgjoj që i thot një njeri, i thot njëri në fushatë elektorale, do të siguroj unë 10 me 10 me 0. Unë i thot edhe më jep listën e njerëzve që janë me PS-n e PD-n e ti shkundim shikta që s'janë me PD-n ose të heqin fare nga puna apo s'votuan për ne, ai thuan dhe këto aty. Ku i thot? Në përgjime. Si i thot? Në përgjime, kjo lista që për ju ishte normale. Sa njerëz ka PS, sa njerëz ka me PS-n, sa njerëz ka me PD-n, e këta me PD-n ti shkundim çik qoftë zvotojnë për ne, çojmë si do shkoj puna e tyre pastaj. Pra ti shkundim çfarë do të thonë, nuk e di unë se kam këtë nuk e kam. Po prandaj ju pyeta, ai kishte dëgjuar dhe lexuar me vëmendje më fat që s'është e nevojshme ti. Çdo dëgjosh dhe lexosh me vëmendje. Çdo politikan, jo pra jo se prandaj po them se vëmendja është këtu, vëmendja është këtu. Çdo politikan edhe një herë, pyet edhe të PD-s. Gjëja e parë që bën me listën e qendrës votimit. Dhe fillon bën një projekcion dhe thot, ke kjo familja, këto janë të majtë, votojnë për PS-n. Ke kjo, këto janë djathtë, votojnë për PD-n dhe i ndanë, PS, PD. Dhe kryo një strategji të fushatës në bas të preferencave që ka marrë nga tereni pikërisht PS, PD. Për kjo është një, kjo gjë më normali që bënë gjdo deputet, gjdo kandidat për deputet, gjdo kandidat për kryetar bashkia. Është gjë më normali, të siguroj për këtë. Mos ki asnjë dyshim për këtë. Jo, jo, nuk kam për këtë. Ndërsa, në qoftë se thotë që ai ka votu PD-n dhe ta heqim nga puna, atëherë po, kjo është shkelje. Pa diskutim, bashkohem me ty, të dënohet, të shkoj para drejtësisë. Nuk e diskutoj fare këtë punë. Absolutisht po. Qoftë se thuhet në përgjim që po, kam 50.000 lek, do i çojun 50.000 lekshin atit që të shkoj të blej kartë identiteti apo të blej vota për aty, pa diskutim është çështje për të ndjekur penalisht dhe për të shkuar para përgjegjësisë kushdo, qoftë. Nuk e diskutoj këtë, ashtu jam me ty aty. Po në përgjim nuk kemi një gjë të tillë. Këtë po të them. Pa diskutim nuk del një gjë të tillë, nuk del që qoftë dhe ky Astriti të ketë marrë një favor edhe për vënë në dispozicion të influencave të tij që ai ka në elektorat. Të ketë marrë në një favor të drejtë për drejtë, një lejë ndërtimi, një ku diun çfarë mund të jetë ajo. Pra nuk del në përgjim, se po dali përgjim jam me ty dhe do ngrej dhe unë zërin që të shkoj për para drejtësisë. Kështu që dhe me që përmend edhe për pjesën e legitimitetit të zgjedhjeve, ka një organ që i ka certifikuar ato. Dy bile, një vendor, një ndërkombëtar. Vendor është KQZ-ja që e ka certifikuar me 0 kundër vendimin për zgjedhjet e 2017-s. Kur s'kishin dalë të fatit. Dhe të gjithë komisionet komisionerët 100% gjithë Republikën dhe OSB-ja që ka thënë që zgjedhjet janë të rregullta. Madje OSB-ja, pra kur flasin leximi me vëmendje, lexoni me vëmendje raportin e OSB-s, mos lexoni. Jo, po e kam lexuar patjetër. E ke lexuar kur flitet për shitjen e votave, e ke lexuar pjesën më fal, e ke lexuar paragrafin. Nuk kishin dalë këto fakte. Jo, jo, edhe një herë, ka dalë fakte te raporti. Shef se ke lexuar? Me kam lexuar, me kam. E ke lexuar paragrafin që flet për blerjen e votave? E ke lexuar apo jo? Po prapë e kam lexuar. Çfarë thot? Të vetmat raste që janë denoncuar për shitblerjen e votave janë dy kandidatë të LSI-s. Nuk kishin dalë faktet e dosjes. Po faktet do të faktet. Ne kam fjalën. Megjithatë nga biseda me ju, po kuptoj që juve zoti Çuçi nuk është se i keni kushtuar shumë vëmendje për mbajtjes së këtyre përgjimeve. Dhe ne që nuk mbinde për të kundërtën. Jo, atëherë më lejoni t'ju kujtoj se në një tjetër përgjim që zhvillohet mes Astrid Avdylajt dhe kryetarit të Partisë Socialiste të Shijakut i kërkohet të anullohet një gjop prej 500 milion lekësh që është vënë në një fermë të Sukthit. Po kjo është normale? Që t'ja kërkoj? Pa. Nuk e di unë është normale apo s'është normale, po është krejtësisht anormale në qoftë se je bën në bazë kësaj kërkese. A janë normale këto ndërhyrje shpëtimi? Në qoftë se kjo. Ju si komentoni këto ndërhyrje zoti? Un marr 100 telefonata në ditë për ndërhyrje. Un jam politikan. Un jetoj në terren. Dhe marrë një qitëri, më vuri gjob inspektoriati i duanit, më vuri gjob filani i bujësis, më vuri gjob filani i ushimit, më ka vënë gjob sepse më ka gjetur me skadetit, marrë 100 në ditë. Po qarë, nuk është që këtu, se sa marrën, se unë për këtë punë jam që të marrë telefonata, kërkesa nga njerëzit.
Problemi është si sillem unë kur jam në institucion. Këtu është gjithë problemi. Da, në qovë se unë shkel ligjin, vetëm e vetëm, sepse një njeri që do më japë 10 vota më tepër, më kërkon një gjë të jashtëshme dhe unë duhet ja bëj, atëherë unë jam shkelet ligjit. Por që më kërkojnë, kërkojnë 100 veta në ditë të tilla. 100 favore në ditë kërkojnë të tilla. Për të gjitha favoret. Dhe nëse ju ndërhyni, absolutisht është shkelje. Është shkelje. Nëse shkelun në ligj. Nëse ai ka drejt, sigurisht ajo është zgjidhje në drejtën e tij. Pra dhe këtu duhet ndarë, duhet parë. A keni besim se do të hetohet plotësisht dosja 339? Dhe a i trëmbeni publikimeve të reja? Shiko, në qovë se hum besimin ke organet e drejtësisë, pasaj shko që me emi politik një dhe që jam ministër dy. Do më thënë unë, besimi ke institucioni që parakusht paktën në etikën time si politikan. Pavarësi se sa herë dështojnë ato. A i trëmbeni publikimeve të reja? Përgjimeve të reja? Sinqerisht nuk i trëmbë sepse po të ketë një gjë të vërtet që provohet të shkoj në burg kushdo qoftë ai që ka shkelur. Sinqerisht ta them këtë me bindje. Faleminderit që ishit me mua në studio. Faleminderit.